fillonim loni me mësuesin, bënim mësimin, të gjitha në fund jun si ndodhi? Na goditi disa shokët e mi me bidon. Tre nxënës dhe mua katër me shaka e kishte nisur në fillim dhe në fund përfundoi shumë keq, në klasën e 8. Mësues Albani është si tip i qetë, po nuk e di çfarë pati atë ditë, mund të kishte hequr edhe do një gotë. Unë për vetë njoftova prindin dhe disa shokët e mi po ashtu që ishin goditur e njoftuam prindrit. Nuk e di sepse është viti i parë për mua këtu, por atë ditë edhe mund të ke qenë me ndonjë gotë. Një nxënës që është shoqja ime e goditi në kokë dhe një shok timin të dy në kokë. Kurse mua më goditi shumë në faqe me dorë. Jo, me të qeshur në të mësimit, më ngriti më në mësim se kisha mësuar atë mësim dhe filloi pasaj me të qeshur, pasaj e këshutina, shutina dhe në fund si qeshin të gjithë shokët e klasës dhe ai na goditi. Çfarë ishte ndodhur? Atë ditë isha dhe unë prezent që shpun në prindrit në drejtori dhe u zgjidh kjo punë me drejtoreshën. Drejtoresha filloi të bënte pejtje, unë ngritë të deshtet janë ngrinë të zarin drejtoreshës dhe me tha, i tha, në që se i godet dhe njërë fëmijet, do të abij publike. Dje kishim, par dje kishim me atë mësus, po në ardhi një mësusiri. Këtu është jip në kjo shkollë, po nuk në jip në neve.